Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan të martën e Paris me ndërmjetësimin e presidentit francez Emmanuel Macron. Takimi u bën në margjinat e forumit për paqe që po i zhvillën punimet në kryeqytetin e Francës. Nuk janë dhënë holësi nga takimi që ndodhi pas një periudhe të gjatë të pezullimit të bisedimeve ndërmjet të dyja palëve. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha nëpërmjet një komunikate se Kosova është e gatshme të vazhdojë bisedimet në kërkim të një marrëveshje për paqe, e cila duhet të sjellë njohje të ndërsjellë dhe antarësim të Kosovës në Kombet të Bashkuara, por edhe më shumë paqe që ndryshmërinë në të rajonin e Ballkanit. Ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić i theksoi kërkesën e Serbisë për heqjen e tarifave për 100% e mallrave serbe, sikurt për rikthimin e bisedimeve të pezulluara tash një vit më radh. Diplomatët shpresojnë që ripërtritja e bisedimeve të ndodhë menjëherë pas formimit të qeverisë së re të Kosovës, ku ende po vazhdon procesi numërimit të ri numërimit të votave nga zgjedhjet parlamentare të parakoshme të 6 tetorit. Shtetet e Bashkuara nëpërmjet të dërguarëve të posaçëm për Ballkanin dhe bisedimet Kosovë-Serbi Matthew Palmer dhe Richard Grenell janë vënë në përpjekje për të përshpejtuar procesin arritjes në marrëveshje ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Presidenti Thaçi dhe presidenti Vučić vlerësuan sot veprimin e presidentit francez, i cili muajin e kaluar nxiti shumë reagime me bllokimin e hapjes së negociatave për antarësim të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Në dritën e këtyre zhvillimeve një nisme përbashkët e udhëheqësve të tre vendeve ballkanike, Shqipërisë, Serbisë e Maqedonisë së Veriut për një Shengen ballkanik, nxiti reagime dhe përplasje në distancë ndërmjet Prishtinës dhe Tiranës. Të dielën në horë mbajt takimi i radhës që pasoi atë të 10 tetorit që mbajtën në Novi Sad ndërmjet Shqipërisë, Serbisë e Maqedonisë së Veriut, ku ishin ftuar edhe Kosova, Malizi e Bosnia e Hercegovina. Kosova refuzoi pjesëmarrjen duke cilësuar nismën si një përpjekje për rikrim të një Jugosllavie. Presidenti Thaçi tha se Kosova nuk dëshiron të zëvendësojë ardhmërinë euroatlantike me çfarëdo nisme rajonale. Kryeministri shqiptar Edi Rama kritikoi Kosovën për vetizolim, ndërsa theksoi se nisma ka për qëllim vetëm lëvizjen e lirë të njerëzve në gjithë rajonin e Ballkanit perëndimor. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi,